Shkolla fillore në emë Farashëri në Tetovë me punë të regullë mësimore ka filluar në vitin 1969. Në fillim, objekti i shkollës ka plotësuar nevojët e përgjithshme për mbajtjen e mësimit të regullt, por me kohë për shkak të migracionit të madh të popullsisë në rajonin e shkollës, ajo me kohë është ballafaquar edhe me mungesën e lokalit dhe numrin e madh të nxënësve. Në vitin e ri shkollor 2014-2015, kjo shkollë procesin edukativ arsimor e ka filluar sipas normave të parapara për arsim fillor. Këtë pohoi edhe drejtori i shkollës Niazi Bexheti, i cili tha se ky vit shkollor ka filluar nga e mbara dhe pa kurfar problemi. Paraprakisht u bën të gjithë përgatitjet teknike, materiale dhe teknike për mësimin e shkollës dhe shkolla e filloi punën me një kondicion të plot. Nga aspekti i resursëve apo i të punësorëve, shkolla disponon resurse të plota njerëzore, të gjithë arsimtarët janë të kalibrave që duhen për mësim, i plotësojnë kushtet si pas kriteriumeve që janë të shkruara me ligjë, kështu që ne kemi filluar mësimin pa probleme. Më thënë, kemi një vit të mbarë, po ashtu, edhe me planifikime tjera vjetore që kemi pasur, i kemi përgatitur në kohë, me program për punë vjetore, me raporte dhe me gjithë tjerat. Sa i përket numrit të nxënësve që vijojnë mësimin në këtë shkollë nga viti i parë deri në atë të nëntën, në krahasim me vitin para prak, pothuajse nuk ka asnjë dallim. Fatmirësisht ne nuk kemi problem me zvoglim të numrit nxënësve nëpër klasa. Vjet kemi qenë 1610, si vjet jemi 1608, po kohëve të fundit kemi një numër të nxënësve të cilët për shkaq të migrimit nga fshatrat vijnë, kështu që tash prafërsisht jemi diku 1620 nxënës. Por, shkolla fillore në emë Farashëri, edhe pse disponon me kushte optimale për realizimin e procesit edukativ arsimor, me gjitha të ka hapsir jo të mjaftueshme për realizimin e aktiviteteve kulturo-sportive, edhe pse me infrastrukturën ekzistuese mundohen që ato t'i realizojnë në maksimalisht. Duhet të them të drejten, ne posedojmë aq lokale, domethënë aq klasa edhe kabinete, të cilat i plotësojnë ato nevojat e mbarvaqës e mësimit rregullt. Nga që programi shkollor edhe nxënësit janë ngarkuar me tepër orë, dhe më thonë deri në ora, prej orës 7 deri në 1, edhe prej 1 deri në 6 mbrëmje, zore kemi të bëjmë diçka më tepër në drejtim të plotësimit nevojave nxënësve me aktivitetet të lira. Ne ko pas kohë organizojmë orë të cilët janë shtuse dhe plotësuse, të cilat janë me programë mësimore, për aktivitetet e lira, për detyra projektuse, arsimtarët e zgjedhin momentin e dur dhe kohën kur shkolla është e lirë. Pas dite kemi një dy lokalet lira dhe aty realizojmë me korin e shkollës, me grupin instrumental e kështu me radhë. Nga 1608 nxënës sa numëron kjo shkollë, mund të veçohen edhe nxënës të cilët dallohen me aktivitetet e tyre si në kulturë, ashtu edhe në sport. Në mesin e tyre, si pas arsimtarve të lëndve, veçohet Aisha Alili, një atlete e njohur në bazë të rezultateve të arritura, jo vetëm në shkollë, por në gjithë vendin, si dhe aktorja e talentuar Florina Selimi. Aktivitetet që ka zhvillohen këtu në shkollë, marim pjesë në volleyball, basketball dhe futbol. Mua shokët më shikojnë shumë mirë, unë kam përkraje edhe nga shokët, po ashtu edhe nga arsimtari, po ashtu edhe nga trajneri im Bexhet Toqi. Po, krahas procesit mësimor, ne bëjmë edhe projektat e tjera. Për shembull, shpesh kemi bërë edhe në lëndën e kimisë, kemi bërë një projekt shumë të madh dhe ja dole me sukses. Kemi bërë edhe në për lëndë të tjera, që dhe me thonë, gjithmonë angazhojemi me ta. Bëjmë recitime, aktrim, edhe shumë gjana tjera. Shkolla fillore në Infrashërin nga viti 2009 me donacion të kompanisë Ekolog ka bërë renovimin e tërsishëm të objektit të shkollës dhe të tereneve sportive, parkingut dhe rrethojës oborit. Me këtë, shkolla ka fituar një pasqyr krejt tjetër duke u mundësuar nxënësve dhe arsimtarve punë në kushte më normale.